Ministri i Tregtisë dhe Industrisë Vesel Krasniqi tha se në shumë markete kanë hasur në parregullsi për fshirje dhe ndarjen e produkteve siç është kërkuar. Sa i përket ndarjes fizike të djathrave nga bylmeteve, do të thotë nga ato bimuret dhe shtazoret, dhe nikosisht si po zbatohet distanca, po ashtu përzirjet e tyre. Kështu që me këtë rast ne deri tani vizituam 3 markete të mëdha dhe secilin market ne kemi has do të thotë parregullsi, sa i përket ndarje fizike dikun ishte mirë, dikun nuk ishte ndarja atë siç kemi kërku. Ministri Krasniqi tha se ndaj këtyre bizneseve janë ndërmarrë masa dhe do të ndërmerren ndaj të gjitha atyre që nuk e respektojnë vendimin. Ne kemi gjetë do të thotë emërtime që shënon djath dhe ka përmbajtje bimore. Dhe në këtë rast, inspektoriati së bashku me ne urdhëruam që të largohen nga tregu ato produkte të cilat faktikisht janë me emërtime mashtruese. Këtë rast, unë do të kërkoj edhe nga inspektoriati se për gjithë ata operatorë, për gjithë ato produkte të mirën masat dhe të procedohen në procedurat e më të tjeshme. Inspektoriati sot bëhet konfiskimi tyre, proces verbalet dhe ato do drejtohen për gjykatë. Me 11 shtator, Ministri i Tregtisë dhe Industrisë Vesel Krasniqi ka marrë vendim për ndalimin e përkohshëm të vajit të palmes, importit të djathit dhe produkteve të ngjashme të djathit me yndyrë bimore.